Albulena Haxhiu, pastaj të tjerët. A zoti... Jo lutem, që të përfundon kur. Momentet e tila të përplasjeve verbale ndërmjet deputeteve të kuvendit nuk janë të ralla. Në shumicën e herave, ato kanë ndodhur brenda institucionit më të lartë legislativ të vendit. Kështu ngjau edhe të martën. Por për dallim nga herat e kaluara, kur përplasjet janë zhvilluar gjatë seancave plenare, një e tillë ka ndodhur të martën në Komisionin për mbikëqyrje financiare, mes deputetit të PDK-s Hajdar Beqa dhe atij të VV-s Halil Thaçi. E shkak për këtë ishin punësimet në konkursin e fundit të Kekut. Zotë, nuk je zëdhën si Kekut. Unë e di që unë kam informuar edhe të skandalet e moja, pikërisht që ke pasur takim edhe të punësimet me kryeshefin, po të pyet çfarë kryeshefi, me drejtorin menaxhues, po këtë pyetje e bën kur avokti. Tu kisha lut mos ndërhy kur të flori. Tu kisha lut mos ndërhy kur të flori. Tu kisha lut. Reagim ndaj deputetit Beqa, pati edhe deputeti tjetër nga Lëvizja Vetëvendosje Eman Rahmani. Ky fundit tha se keq menaxhimin e KEK është pasoj e qeverisjes së PDK-s dhe AAK-s. Unë pajtojmë të cish me ty kur tu që me bu me vazhdo në qëtë mënyrë. Në basë që ty në gjetëra që ty raportit e auditimit, na në 2020 kemi me pas katastro. Përshka kërë kjo pasqyre qeverisjes PDK-s dhe AAK-s, dhe të pani që ka qenë, dhe pajtojmë të 100% me gjithë. Që që pëmdo këtë hera parë që ja qëllove, gjatë kësojnë dhe dhe që pole të amon qysh dohet. Në anën tjetër, kryetarja Komisionit për mbikëqyrjen financiare, Hikmet Bajrami, theksoi se gjetjet nga auditori në KEK janë tepër shqetësuese. Madje deputetja e LDK-s u shpreh se të gjeturat në KEK çojnë në dyshime për mashtrim dhe korrupsion. Dy kompani për pa përgjithshmëri, për mungesë të plotësimit të kritereve dhe prap hyhet në negocim të drejtë për drejtë me njërin prej operatorëve që ka qenë i pa përgjithshëm, dhe largohen komplet kriteret të cilat kanë qenë pjesë e procedurës të hapur, une nuk e di se si mundet me u kualifiku një gjahë atil për post mashtrim. Në fund, kryeshefi ekzekutiv i Korporatës Energjetike të Kosovës, Nagib Krasniqi, ka paralajmëruar se gjatë kësaj vere do të futen në rëmën tri njësi të Kekut, BN, BD dhe A5.